vetë son studentore në Virtue në Tiranë, e cila përbohet nga katër godina, të katra të rikonstruktuar sipas standardeve më të mira. Janë ndërtuar që vitin 1990, po janë rindërtuar tre vitet e fundit dhe tashmë presin student nga Fakulteti i Inxhinierisë, nga Universiteti i Mjekësisë, i Sporteve dhe Bujqësori. Viti akademik të herë fillon nga 11 tetor, kështu që kemi kohë për këto vite fundit që kanë mbetur të përfundohen. Pjesa më e madhe e pedagogëve janë vaksinuar dhe ne i bëjmë thirrje edhe studentëve që të përfitojnë nga më e vaksinimi, sepse kjo do rrisi më shumë mundësinë që të jetë një vit normal dhe më të shumë studentë. Që do vjetë në shërbim para vitit të ri shkollor. Do plotësohet. E kemi lënë para fillimit të sezonit që mos kemi në një. 2500 studentë. Kjo është pjesa ku përkohësisht para se të vinë studentët, do vinë nga... Njëra prej tyre. Janë 2000 studenti dhe kjo është njëra prej tyre, cilën potencialisht mund të vendosë në dispozicion në... Dhe gjithse, po shtyve dhe alë janë tyre për shkak të logistikës atyre dhe për shkak të fluturimeve dhe skedurit fluturime. Kështu që mund ndodhi që mund mos nevojitën në asë se do lirohen strukturët dhe lirë që kemi përgatin bas sezonit. Por në gjitha rastet, po janë është më rëndësi që të jetë qartë për gjithë, që nuk bëhet fjalë për i studentët si refugjatët afganë, po bëhet fjalë thjesht për shfrytëzuar këtë dritare e kohe për para se të jetë student. Dhe e dyta që është më rëndësi dhe duhet të komunikojmë intensivisht me gjithë rektoratet, është që mund të vi momenti, duke pas parasysh që apëndove dhe në përbot, duke pas parasysh rritin e numërve, duke pas parasysh rezikjet që paraqet kjo variant i ri Delta, që vaksinimi për studentët që hynë në auditorit bëllit e vërusha, dhe duhet që t'ju komunikohet kjo vimësisht, në mënyrë që nëse vjen momenti, mos thonë që pse s'na fatë e tjere tjere, dhe tu s'ka dua s'dua, sepse për gjithë ata që kanë pjesë të aktivitetit të tyre, të qenit bashkë me tjerë, është përgjegjësi që nëse për veten e tyre mund të thonë që ne s'duam t'ja dim, të tjerët nuk mund t'i marrin qafë. Kështu që mund të vijë momenti që vaksinimi për studentët për t'yre në auditorit t'jene detyrueshëm. Edhe të nxjerrësh atë në telefon, ose në dokument duke u listuar sipas listave të vaksinuarve, sepse është e pamundur që ne të lejojmë që të kemi një përshkallëzim të panevojshëm ose të shmangshëm të numrave dhe pastaj të shkojmë në masa që kur nuk duhet të kthehen mbrapsht në Shqipëri, sepse besoj që jemi në kushte kur një pjesë e studentëve kanë filluar të vaksinohen, pjesa më e madhe e pedagogëve janë vaksinuar, por ne do të vazhdojmë të insistojmë. Por edhe për pedagogët do të bëjë një gjë, nuk dua. Pedagogët që hyjnë në auditor, studentët që hyjnë në auditor, ku ka dhe të tjerë, kanë përgjegjësi të mbrojnë të tjerë dhe shteti ka përgjegjësi të garantojë që unë që jam i vaksinuar të mos kërcënohem nga dikush që s'është i vaksinuar, sepse vaksina nuk të heq 100% rrezikun e infektimit, por vaksina bën që kur infektohesh ta kalosh në mënyrë të moderuar dhe të mos kërcënohesh në jetën tënde. Dhe askush s'ia ka borxh askujt që të shkojë në spital se dikush vjen edhe thotë s'du. S'du mund mos e bësh, por rri jashtë, nuk futesh dot në auditor.
Një pjesë e madhe e shteteve e kanë bërë tashmë të detyrueshme dhe për mësuesët. Ka filluar intensivisht bëhet detyrueshme kudo. Dhe patjetër që mund të vijë momenti që për disa kategoritë bëhet detyrueshme edhe këtu, sepse tjetër gjë është dikush që është në punë vet, në shtëpi vet etj. Dhe thotë s'dua, gabim i madh, po nuk mund t'ja bësh me detyrim, po kush ka ndërveprime sociale dhe kush ka punë apo aktivitete të tilla që lidhen me njerëz të tjerë në distancë të afërta, nuk mund të zdua. Ose të zdua dhe të tërhiqet nga ai ndërveprim për aq kohë sa është virusi vërtet. Okay.